Përshëndetje të dashur teleshikues nga kryeqyteti i Zvicrës, nga Bern, jemi në edicionin e radhës të show televiziv në TVR Mix Show. Edhe në këtë edicion do të sjellim nga Zvicra momente me të ftuarit tonë në studio, por gjithashtu edhe me rubrikat garuese, ato janë Model Kids dhe Cover Star. Dhe kësaj radhe në këtë edicion, siç kemi parë edhe në edicionin e kaluar, kemi integruar në fakt edhe Model Kids-at nga Kosova, të cilët do t'i prezantojmë në rubrikën garuese. Fillimisht do të ndjekim Model Kids nga Zvicra. Të shikojmë. Kësaj radhe në garën e Model Kids në diaspor kishim vetëm një kandidat, Erti Fetaj, 6 vjeqar me vendbanim në Francë. Erti shkon direkt në superfinale, pasi që nuk ishte kandidat tjetër rival. Dhe në vazhdim do të shohim rezultatin e Model Kids-ave, por edhe të Cover Star të edicionit të kaluar. Të shikojmë rezultatin se kush shkon prej tyre në superfinale. Ela Mehmeti, 1183 vota. Katarina Milici, 3 vota. Olta Çerkinaj, 5004 vota. Enes Goshe, 23.865 vota. Rinor Sahiti, 20.669 vota. Elbonet Rudhane, 1182 vota. Ertina Terbunja, 3883 vota. Muzika
Në bazë të këti rezultati fitues e këti edicioni që shkon për në superfinale, është garuesi Enis Gashi, me numrin më të madhë të votave, 23.865 vota. Festime Berisha, 217 vota. E tani rikthehemi në studio për të lidhur me Prishtinën, atje kam ekipin në Prishtinë të televizionit TVR dhe kam Djelzën. Përshëndetje Djelza, dhe si është atmosfera atje? Përshëndetje Riki. Sot do të prezantojmë 5 garues në Model Kids nga Kosova, ata vinë nga qytetet të ndryshme të Kosovës, ti shohim së bashku në paraqitjen e tyre të parë. Erina Prekozi, 6 vjet, Mitrovic. Ornela Gashi, 5 vjet, Prishtinë. Stina Leka, 7 vjet, Gjilan. Rik Prekozi, 8 vjet, Mitrovic. Menart Hoxha, 9 vjet, Suharek. Të dashur dhe rishikues, ndoqëm edhe rezultantin e Model Kids-ave të edicionit të kaluar se kush shkon në superfinale duke u bazuar pikërisht në bazë të votave të rishikuesve tanë. Dhe vota tashmë e dini të gjithë se mund të futeni në faqen tonë në Facebook Mixus Show për Model Kids nga diaspora dhe aty të votoni. Si mund të votoni? Thjesht duke bërë një shpërndarje të video prezentimit të kandidatit garues, sepse një shpërndarje llogaritet një vot. Përveç kësaj, ne kemi vënë në dispozicion edhe faqen në Facebook televizionit TVR për Model Kids nga Kosova. Për Model Kids nga Kosova, një shpërndarje, gjithashtu llogaritet një vot në faqen tonë në Facebook televizionit TVR. Çfarë përfitojnë Model Kids-at nga diaspora nga ky show? Superfinalisti shpërblet me një bilet vajtë i ardhe gratis në Kosovë. Gjithmonë, bilet aeroplani, jo autobuzi. Dhe, ndërsa, Model Kids-at nga Kosova shpërblehen me një vikend gratis bashku me prindërit e tyre në Bregdetin e Bukur Shqiptar. Do të kalojme të rubrika tjetër garuese. Rubrika tjetër garuese është Cover Star. Cover Star është një mundësi reale për të gjithë talentët në fushën e këndimit, të cilët kanë bërë hapat e parë duke kënduar në mënyrën individuale në faqe të ndryshme në internet, ato garojnë me këto video, dhe pastaj në bazë të votimit, kanë një javë në dispozicion në fakt në faqen tonë Mix Show, dhe çdo shpërndari për ta llogaritet një vot. Gjatë tër muajit mbledhen 4 kandidatë dhe shikojmë dhe vlerësojmë në bazë të votave që kanë grumbulluar për javën që kanë patur në dispozicion, shkon njëri prej tyre në superfinale. Superfinalisti fiton një këngë dhe një videoklip gratis, jo vetëm kaq, por
edhe ka një kontratë bashkëpunimi me Ricky Production dhe televizionin TVR për të vazhduar më tutje për karrierën e tyre muzikore. Përshëndetje gjithë miqtë të televizionit TVR, tani është rradha që ta prezantojmë edhe konkurrentin e 5 për këtë edicion. Me kënaqësi të madhe prezantoj Leart Pula. Leart, mirë se na erdha. Mirë se gjeta. Fillimisht ndjova pak më parë që e keni zëdhëti shumë të bukur, si çdo kandidat tjetër, kështu që kisha dashur që të fillim ta di se ku lind ideja. Ideja për me kënu, ja ka nisë qysh për fëmini, kërë jam koni vogël, masën e ja ku nisë mu marë me muzikë dhe dhovë jam i madhi, a i miret me muzikë dhe më ka nimu shumë në këtë fush me arritë. Masën e në për shkollë, kënojshar në për venet tjeshta edhe i përqej ke shumë publikot, ta një thash pëse jo me marë pjesë dhe unë këtë garë. Të thotë kjo është ke marrë pjesë në ndonjë garë tjetër apo kjo është tjera parë? Kjo është tjera parë që jam të marrë pjesë në garë, po ku marrë pjesë kështu në përsene tjeshta. Ku është shtyt e tjesh pjesë e kësaj gare? Ose ku informove? Për koversor, fillimisht më ka nimu një shok i jem, është i Prizrenit, a i Roni Islamaj, a i ma dha i den që me marrë pjesë edhe a i më ka një fillimisht që shkum kënu. Edhe i ka pëqy, tha, pëse s'po marri shpjesë të që kjo cover star, se është mundësi shumë e mirë me shprejt talentin. Edhe thash pëse jo, edhe janë njësa me folë me... U interesove me kam pjesë kësa i gare, menon që a gare shumë e fëqishme kjo mund? Menoj që a fëqishme, se ka talenta, Kosova ka talentat me. Just like a moth broke to a flame. Or you let me in, I couldn't see the pain. Your better heart go to the dust. Now I'm gonna reap what I sow. I'm left seeing red on my own. Do të thotë me cilën këngë ke vendosë që të konkurosh në këtë super? Në këtë këngë fillim e shtë doshta me Justin Bieber, diçka po... Jo, faktisht me cilën këngë do të konkurosh fillim e shtë? Do të konkuroj me këngën... Switches? Shove Madness, Stitches. Është muzikë shumë e mirë, është angleze. Pse vendose pikërisht këtë këngë? Është thjesht edhe më përshtat me vokalin tëm. Dhe mendoj që është shumë e mirë për veshin e tjerëve. Përveç kësaj këngë, zakonisht gjithë ja bëjmë këtë pyetje. Ke ndonjë këngë tjetër për zemër? Ka shumë. Po një prej tyre që po më kujtohet tash për momentin është Justin Bieber, Sorry. Lut na bën një refren të shkurtër më këndu. Po. Is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body. Ooh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? Një zotë bukër, normalisht. Kështu që, Leart, përveç qëfar pratë nga kjo garë? Nga kjo garë shpesoj edhe besoj që vetëm fitore. Vetëm fitore. Vetëm fitore. Mendon që ata para prake që kanë qenë para teje, më nëshmi të i kalu ata? Për tash, Kosova ka shumë talenta, edhe se cilje e ka mënyrën e vetë shumë të mirë, po mendoj që publiku ka me mënimu për me fitu. A mendon që përveç kësoj kare, fitove apo dhe nuk fitove, do të merësh me muzikë? Po, unë e kumë vendosë se pas këti edicioni ose konkursi, Edhe nëse fitoj, prap me vazhdu me muzikë. Me hecë për para për muzikës, me vazhdu muzikën me një fjallë. Mendojnë që do të bashkëpunosh në me këngëtar të famshëm? Për tash, nëse lypin talenta atë ri, pse jo? Do t'jesht atë i pjesë e bashkëpunive. Do t'jemi i pjesë e bashkëpunive. Watch me bleed it till I can't breathe. I'm sick here falling onto my knees. And now that I'm with that your kisses. I've been needed stitches. I'm tripping over myself. Leart, vetë se kemi arritur edhe tek minutat e fundit, cili kishte me qenë mesazhi juaj për publikun? Mesazhi jam për publikun kishte me qenë që nuk ka lidhje a je i bukur ose a je bukur. Më rëndësi është që ki zonin e mirë. Se Kosova ka plot talentat mirë, por nuk kanë apsirë ose nuk kanë vend ku me shprejt talentin e tinde. Kështu që kisha thonë me votu matë mirin, jo matë bukrin. Ato që ka talent, ato që mundet me shprejt muzikën.
ato që e don publiku. Normalisht, atëherë faleminderit shumë që gjete kohë ti jesh pjesë kësaj interviste. Sosi.